Të dashur privejista, ardhëm kështu edhe tek rubrika fundit të patonat e kësaj jave, për të cilat une nuk e kam idejnë se me këndjemi marë. Çfarë kanë bërë fytyrat tona publike dhe artistët tanë, e kuptojmë një nga një në vazhdem. Për të katërtin vit me radhë, televizioni jonë ju sjell nga afër yjet e kinematografisë botërore. Edhe kësa herë, ekipa e Klan Kosova është duke qëndruar në festivalin e filmit në Berlin, ku do të prezentohen më shumë se 70 filma. Për ju të gashmit, gjitha këto materiale do t'jenë në muajin mars në dy emisione, Prive dhe Nin. Shikim të këndshëm. Ardhja e Eni Koçit nga Anglia në Shqipëri nuk është krejtësisht vetëm për pushim. Krimet muzikore kanë marrë kohë të konsiderueshme të Enit. Ajo ka përgatitur disa projekte solo, por në plan janë edhe dy bashkëpunime. Prive ka arritur të mësoj se në fakt planet kanë të bëjnë me duete ndarëzi me reper shumë të njohur. I pari, Nozi me të cilin numëron në karrierë dy super këngë, teksa e dyti mendohet të jetë reperi nga Ferizaj Dytan, me të cilin po shqyrtohet mundësia një bashkimi të forcave. Gjërat pritën të konkretizohen brenda pak javësh, para kthimit definitiv të Enit në Mbretërinë e Bashkuar. Për sa vite karrierë që ka në skenë, njihet si Genci i Etnon, por jo vetëm kështu është puna e tij. Reperi në fjalë ka kohë që është përhapur në biznese, teksa me jetën personale qëndron mirë. E fundit nga ai është puna që po bën me këngët solo larg grupit. Kënga e paralajmëruar me titull 365 pritet të lansohet javës që vjen, e që kryesisht bazohet në stilin të muzikës së ngjashme me bashkëpunimin paraprak që Genci kishte me Lyrical Son. Kjo këngë ka një tekst të ndjeshëm dhe një ritëm më të ngadalt. Klipi është i veçantë pasi që në krejt minutazhin e tij paraqitet vetëm Genci pa shoqërinë e ndonjë modele apo dikujt tjetër. Kalashi dhe Noizi sërish bashk. Skuadra jon në bashkëpunim me Dudën ishte projekti i parë që i bashkoi Noizin dhe Kalashin. I pari në rolin e reperit, kurse e dyta në rolin e valltarës. Numërojnë një klip të përbashkët tash në një kohë. Por ky projekt nuk do të jetë i fundit. Tash disa ditë në rrjetet sociale qarkullojnë imazhe të dy shës në projektin më të ri. Në fakt, Kalashi ka qenë përzgjedhura në një hap shumë të rëndësishëm. Prive nga burime pranë artistëve ka arritur të mësoj se në fakt bëhet fjalë për videoklipin e parë debutues të Nozit në arenën ndërkombëtare, si pjesë e familjes së madhe të Universal Music. Në të, Kalashi me lëviz dhe saj do të ketë një hapësirë të konsiderueshme, teksa gjërat po konkretizohen nga ekipi i OTR. Do njeta në krah, duke se është në zgjedhje e duhur për gjithsesi edhe guximshme. Reperi, i cili trajton temat sociale më ndjeshëm se askush tjetër, ka kryer punën për projektin e ri që sipas tij është diçka shumë e guximshme. Me një tekst provokativ e një klip interesant, ku ka përfunduar afro 80% e punës dhe koha lancimit do të jetë shumë e shpejtë. Por e gjithan varet vetëm nga montazhat që të arrit deri tek publikimi. Si çfarë ka bërë All in All, prisni edhe pak. Këngëtari Sabri Fejzullahu, edhe pse ka mbushur shumë vite jetë, ai nuk po i priton as pak punës. Përkundrazi, Sabo ka nisur një turne muzikore në Amerikë së bashku me djalin e tij Armal Fejzullahun të këngëtarën Genta Ismaili, ku fillimisht do të jenë të pranishëm në Detroit, e më pas në Boston, Chicago, New York, e për fund do ta kenë si destinacion Miami. Pas rikthimit në Europë, Sabria do të nisë punën në turneun e tij në shtetet e zonës Schengen, mes tyre edhe Anglia. Me Prive Klan Kosova ju mund na gjeni në kanalin ton zyrtar në YouTube, me prive.al keni portalin për më të reja sa i përket artistëve tan. Faleminderit juve që jeni gjithmonë me ne. Faleminderit sponsorëve tan, Vala Forgji dhe Dum Dum Fitness Water. Ju vazhdoni edhe më tutje të qëndroni me programet e Klan Kosovës. E nga une, tonge keni.